Zakonisht jemi mësuar me meshkuj që braktisin familjen dhe largohon në drejtim të paditur, por në rastin e rezervë toka, babai të tre fëmijëve minoren nga lagja Beqir Darda në Elbasan, ndodhi kundërta, prej një viti bashkëshorti e braktisi, duke lënë vajzën e vogël, vetëm 6 muajshe dhe shkëputur çdo komunikim me të dhe fëmijët. Buri thot se ka të pamundur të punoj, pasi duhet kujdeset për të vegjlit e ti, në pamundësi të sigurimit të ardhurave kërkon tim. Është shumë e vështirë, por elhamdullah Zoti më ka dhënë durim. 11 muaj kam ne të fëmijëve. Do të thonë kam dash të ikim punë, por nuk do të thonë nuk më marr njëri fëmijë trotsh më vetë, nuk më marr njëri fëmijë, sepse dhe fëmia tha ka i çikatoa shumë, nuk mërzitën të tjerët, nuk më marr. Nuk më marr njëri. Babai i tre fëmijëve thotë se brenda vitit ka ndruar 5 shtëpi, pasi moshlyerja që ras ka bërë që pronarët ta nxjerrin në rrugë të madhe. Me shpirtin e plagosur ai kërkon një banesë modeste ku të strehojë të vegjëlit e tij. Un kërkoj të pak një shtëpi, një dhomë i kuzhinë. Një dhomë i kuzhinë, domethënë që thon ta mbledh menjen. Edhe un ta mbledh menjen. Kam 11 muaj, kam ndruar 5 shtëpi vllai jot. Kam 5 shtëpi dhe nuk po e bjur dot me lec kan krangë Nela. Plus mi torturohen, po them kam heq një vujtje të mëshme. Mungesa e nanës i dhe mbi të gjitha fëmijëve, ku më i madhi është 9 vjeç, ndërsa e vogla 1 vit e gjysmë. Djali i madh Ahmeti ndjen dhimbje dhe mall që nuk e ka nënën pranë, por i dhimbse dhe babai, që përpiqet shumë për ta, i pikulluar i kërkon ndihmë. Është shumë e vështirë. Se babi mund na lajt, na gatuaj. Është shumë e vështirë. Të mungon mami ti? Po, më mungon shumë. Flet me mamin telefon, çfarë thotë? Jo, nuk flas. Sa kohë ke që nuk flet? Kam 10 muaj. Se një muaj që kishe ikë mami flisë, apo nda mami në babi edhe nuk flisë me. Dhe më lënë që ranë, ose dritë atuin. Të gatuash, pastrosh, të kujdesësh vetëm për tre fëmijë të vegjël, madje edhe t'i dërgosh në spitalin atë vonë, nuk është e thjeshtë për një grua, e jo për një mashkull, madje mëngjeset të zhurmshme dhe mbrëmjet me qara, janë për mëse të zakonshme për këtë baba, që rropatët i vetëm. Gjitha vetë. Gjitha vetë.